Mahatma Gandhi lindi në Probandar, një qytet i vogël në Indinë Perëndimore. Ai ishte një njeri me pamje elegante dhe i veshur mjaft thjesht, mbështillej vetëm me një cokë të bardhë. Më vonë të gjithë do ta thërrisnin Mahatma, shpirti lartësuar, sepse Gandhi ja përkushtoi gjithë jetën e tij idealit për të bindur dhe për të treguar njerëzve se dhuna është forma më e keqe për të luftuar për barazim mes pushtuesve dhe të shtypurve, mes të pasurve dhe të varfërve. Duke bërë një jetë të thjeshtë dhe shembullore, si modeli më i mirë për të tjerë dhe duke shndruar fjalën në armën e tij më të mirë, ai kontribuoi jo vetëm në përmirësimin e gjendjes së njerëzve më pak të privilegjuar apo të diskriminuar, por luajt një rol vendimtar në arritjet e pavarësisë së Indisë. Për fat të keq, në mënyrë paradoksale, një nga pacifistët më të mëdhenj të botës vdiqi vrarë nga një fanatik fetar më 30 janar të vitit 1948.